pjepri dhe shaqini janë frytet që mund të ulin ndikimin negativ të temperaturave të larta. Fakti se përmbajnë sasit madhe të ujit, por edhe të materjeve të tjera ushqimore, të nevojshme për trupin e njeriut, konsiderohen dhe perimet më të dobishme në stinën e verës. Përbërja e lartë e vitaminave dhe mineraleve që përmban pjepri e ndihmon organizmin të fitoj energji, të sigoj hidratimin e nevojshem, po kështu të mbrojë shëndetin e zemrës, veshkave, syve si dhe kundër plakjes. Pjepri parandalon problemet me veshkat, ulë tensionin e gjakut, parandalon kancerin, diabetin, sëmundit e zemrës, stabilizon temperaturën e trupit dhe lufton impotencën. Po ashtu edhe shalqiri përmban një listë gjatë të efekteve të shëndetshme e të lëndëve ushqyese si që janë vitamin C, kalcium, magnez, fibra, proteina dhe sasi shumë të mëdha të kaliumit. Për më tepër ato përmbajnë vitamin A, vitamin B6, niacin, tiamin dhe shumë lloje të tjera të vitaminave. Prandaj është e rëndësishme që të konsumojmë sa më shumë pjepër dhe shalqin gjatë sezonit të verës. Mirë po kultivimi i shalqirit dhe pjeprit në rajonet e Kosovës ka edhe sfidat e veta. Bujqet e vyshëm kanë kultivuar si përfaqet të konsiderueshme dhe në varësi të kërkesave të tregut si përfaqet herë janë shtuar dhe herë janë paksuar. Këto vështirësi janë më të dukshme në kohën kur ka mbi prodhim, ndërsa tregu i brendshëm nuk mund të konsumojë tërë sasinë e prodhuar. Raporti eksportit me importin është në disproporcion të madh, pasi që sasi më e madhe këtyre prodhimeve vjen nga Shqipëria, gjë që ndikon direkt në uljen e çmimit dhe prodhimit vendor. Megjithatë, tradita vazhdon. Pavarësisht vështirësive që bujqit hasin gjatë kultivimit dhe sidomos gjatë shitjes së prodhimeve të tyre. Jo, që më janë me shku qmimi që shka shku vjet për shemë, dhe konë bastoni mirë, si vjet është dopt a zaglavit, ka një për Shqipënijës shumë, për Meqedonijës, masa kërkush s'ka marë për shemë, edhe bjenë. Ju sa kultivoni i bostan? E dy këtire gati kam mjellë, një këtire është ta ojtë, ta ojtë. A keni provu që të mbledhni dhe ta shqitni diku me shumicë? Kom provu, po së më ka dalë lukra jetë, se pe lipin me zgjellë mallin shumë. Edhe kështu të fëtu e 6 vetë këtë dalë. Kralicë është sugo bastonit të në ashtëvit. Po pjeprin? Edhe pjeprin ishte qarje, edhe në nësa ka pak përdojë. A keni fëqit me aftush me përdojë? Kena pak, jo bashkë bëllë, mërë gatë ka pak. A ja vlenë të mërëni me këtë punë? Por si shmime, si sa në jo, si ja se vlenë. Në bështetja komuna Gjokovës shumë pak i e. Sëra vetë që jo është ma dhe fort, ju një mërë në bëgjve ma tepër. A neve në Gjokovës të një mojnë iqë, sanë. Veç këtë vinë për shto vota, për shto sanë zvinë iqë. Asë interesan për në lanë, asë interesan për faras, për këgja iqë. A ka kosët lartë, më thënë, a ju kushton shumë kultivimi i shalqinit edhe i pjeprit? Ta është në borë sa mjellë për shambull njeri. Se gjdo se anë ka të vetën, si speci ka ma shumë. Bastoni ka ma pak, kjeptë kanë ma shumë, ma shtrajnë kështojnë. Në mundësi për të shqitur prodhimin në mënyrën më të mirë, prodhuesit kërkojnë alternativat të ndryshme, kryesisht në treqet e hapura brenda vendit. Qmimi i shqitjes me shumicës shumë i ullet, ndërsa pakmetsi e buqve sa vjene rritet. Vënese e ndarjes e subvencioneve e shton revoltën e tyre, ndërsa temperaturat e larta janë shkaktar të prishjes e si përfaqeve të konsiderushme me shalqin, gjë që ndikon shumë keq në ekonomit familjare të prejkëra nga këj fenomen. Kom si përfaqe 1 hektarë gjysë. Asë kom bëllnet me cilësin që këshimi që kara i ka përsh këjt për 3 ditë. Edhe që baston këjt vendja a mushtu me ka 7-6 cent. Edhe nga ka fikë zoti me 7 cent të punuë, qeveria një kalal edhe subvencionet, ta shke qeveria e e. Nga ka fikë përime, ajo bilim në evke ka pak. A e në knoqë me qmimin që aktualisht e trektoni? Qmimi ma i lirë, mo ma mirë me falë se që ku marrë me hubditën. Asar gati shka për mushës për paguinë, me 7 cent logaritë e 2.000 kila, 144, 20 € duhet një argat me ta marra me ta shprazë. Barni 7 cent për njëhum. Që e këtë si përfaqet poplit, me ka 7 cent, me 30 cent spes, me 50 cent spes, ma ishë. Unë e zdi ma keqë, bolla kon keqë, ta shala ma keqë. A po vjenë bastën prej vendë e fqinje? Po vjenë sa pa mund, 3 cent ka arpi Shqipënijës. Këtë vendë, këtë me mërmende s'ka vendë që s'ka bastën. Ata binë malë, nësë në qesim 1 kilë këmpirë në Shqipëni. Që e vëqë vendin me bastën shka me ka 7 cent, 6 cent. A gjyna. Qështë që ndroni me krapune, me fuqi punëtore? Me fuqi punëtore, me argat, me familje, repëm,
shoqja 60 vjet, unë 60 vjet u kelbën të punu, nuk jemi në gjendje me hindimen. Që e prodhimi jonë, bëjësia jonë, fitimi jonë, e që pa lipdome që jemi fikë për zgjalli këtë popël, pa shijet puna, këtë pa ikin. I kom 3 djemë, një unë jonë punë në avec, një unë jonë punë në Slovenije, ku më hikë me fakulteta, e dyreja me fakulteta, e nikë, s'ka me të robi gjaltu, një djallë ashtë në Gjëmëni, një në Sloveni, edhe këtë që jonë punë në avec, do më rëshu se s'ka me 300-400 euro ku gjë. A do të mund të vazhdoni me kultivimin e perimeve vitin tjetër? Me qëtë cidoat që apo shijet zarë. Një herë pikesh, 5 vjetë së gjallësh. Qysh me marë? Bon ka më stjep. Plus duhet mja bo 700 euro një mjerë, mja lau qësimi një jetë. Unë nëzdi që ka më marke që ma të merë. Komunë në Arvesit, ma mirë ta këshin heket për si përfaqës Kosovës. Qatë që nga kanë damtu? Sido mos bujqë të Arvesit. Të kajtë bujqë Kosovës, po të Arvesit. Se na minë nga ka zënë taksiati me këtë tokë. Ndikim të mirë në cilësinë e shalqinit ka edhe tradita e gjatë e kultivimit, por edhe konsultimi me ekspertët e agronomisë. Familja e Zeajdin Kermendit me dekada i mbjell këto kultura, ndërsa ka pasë raste ku i tërë prodhimi e shkatruan nga faktorë të ndryshëm. Gjithsesi, kjo përvojë ka bërë që familja Kermendit të vazhdojë të mbjell pjepër e shalqinë në 5 hektarë, kurse 10 hektarë të tjerë i kultivojnë perime të ndryshme cilësore. Po me çmime, edhe me çmime adopt, edhe me cilësi dopt se temperaturët e mëlloja kanë qenë shumë, na ka bëhet do të dom, ashtu, temperaturat, jo tjetër gjonë. Si po arrini të ambroni shalqinin? Po, konstatuam me qëta barnatorve, me qëta agronoma, qëta sena, me mbrojmë, po temperaturët e mëlloja e kanë shkatru bukur fort. Në bazë të përvojës tuaj, a mendoni se Kosova ka potencial për t'i plotësuar nevojat e veta me shalqin? Jo ka, po ka dhe me atër pru edhe ku na dush, po sa pa mund pisjashmet hinë malë e joni flenë. O, sa mund vjen malë pisjashmet e joni qëtu flenë. Po, Shqipnia në ka shkatru shumë. Me malë edhe me malë të keqë ato, që me mëtë poplin vetë. Çfarë konsiderojnë se duhet të bëjnë autoritetet shtetërore? Autoritetet shtetërore duhet të bëjnë që çat ditë, si del prodhimi jonë, duhet me a... hajde me andalu jo, po, që t'ja një partatimi, ati na i nalët vetë. Neve në shkatrun ata, e prishën edhe poplin, e infiktun poplin tonë vetë. A ka interes të kultivohet shalqini? Qëre, nuk është pa interes, po ashtu që shmendon dikushin sa interes, se kanë shu naftat nëllë, plerat nëllë, farat nëllë, herbicidet janë nëllë, kret janë nëllë, edhe do t'jetë lukë, këj vend do të shkatrohet. Ski as arë punëtore, as poqi punëtore, s'ki ma as kujhova, do të shkatrohet. Ja, s'ka ma. Do t'jetë problem këj vend, do thot, ata të mëllajt tonë t'i kanë shti vesh nërë kapuq aty, për veti edhe për popull si intereson gjoheq. Ju jeni kultivus i madhë, që sa vjetë kultivoni regullisht shalqin? Unë kultivoj që thuja 5-7 vjetën që di, diçka non-stop jam me qëtë. Non-stop. 5 sektorë kom në shalqin, po që, shosht i e në trek, temperaturat e mëlloja i kanë shkatru, i kanë saritav, që shme tënë, edhe se kanë lënë mu zhvillu edhe aqë sa duhet. Do të ju nuk keni mundësi të dili jashtë vetë, të kërkoni trejtë jashtë? Jo, ma qëfar jashtë vetit, mare. Ku kemë në medalë, ku kime shku, hajtë, ka. Me qendrat gumbulluse nën sot bashkëpunojmë, po, me të gjitha qendrat ka janë. Për bastan s'ki, ti pi gumbulluse për shalqin s'ki, për speca po, për speca i ki 30 cent kilogramin, mush me bo, po, që këtheja pa kamerën, që temperatura shë e ka boja ka kush specat para kohatina. Aplikimi masave të duhur agroteknike dhe zbatimi i rekomandimeve të eksperteve është dëshmuar i dobishëm si të mos të kultivimi pjeprit, pasi që kjo kulturë është shumë e ndjeshme nga kushtet e jashtme klimatike. Familja Rexhek Morimes nga Xerza ka vite që kultivon sipërfaqe të mëdha me pjeprit, gjë që ju ka sjellë të ardhurat të mira. Aplikimi i metodave bashkohore ka bërë që sasia dhe cilësia e prodhimit të jetë kënaqshme. Sipas fermerit të ri Lendrit Morina, në 4 hektarë të mbjellë me pjeprë arrin të vjedhë rreth 200 tonë brenda një viti. Ne si familje me kultivimin e pjeprit dhe shalqinit miremi afërsisht që 10 vite, mbi 10 vite ka. Prej kësaj punë ka leverdi, veç që donë përkushtim edhe punë, edhe fuqi punëtore, dhe më thonë. Si e bëni trajtimin e tokës? Trajtimin e tokës ne e bëjmë me plera organik edhe plera artificial.
livrohet toka, domethënë pjepri dhe shalqiri e dhan livrimin pak më të thellë të tokës. E kultivoni në ambient të hapur apo të mbyllur? Kem edhe në ambient të hapur dhe në ambient të mbyllur. Kem rreth 6 orë i serë, domethënë që i kultivojmë, por në ambient të hapur kem mbi 5 hektarë, domethënë pjepër në shalqin të dyja bashkë. Me sa e kuptuam, ju nuk keni problem me rendimentin, respektivisht cilësin e prodhimeve tuaja. A keni problem me tregtimin? Jo, me tregtimin nuk ka dhatë shumë problem, sepse kemi shumicën të kontraktun këtu në Elkos Group, është në Zërze. Por, dalim edhe në treg, si vjetë për e shëtë e fermer tjertë është pak më vështirë, dhe më thonë për treg, sepse shalqini nuk ka asë shmim, edhe nuk është cilësia e mirë e shalqinit, sepse ka dëmtu shumë. Shkaktor, faktor për këtë shkak është klima. Klima ka qenë shumë e ndryshme, ko, herë mirë, herë keqë. A e favorizojnë prodhimtarinë e pjeprit dhe shalqinit kushtet toksore dhe klimatike, po ashtu edhe sistemi i ujitjes që ekziston në këtë rajon? Po, për këtë, sepse ne kemi të mjellon gjithën me sistem pik-pik, me folje të zezë, dhe kjo është një faktor shumë i rëndësishëm për pjeprin dhe shalqinin, sepse e merë ujnë sa ka nevoj, dhe më thonë jalojnë me ashtë ku sa ka nevoj, edhe gjitha i shkon të rënja. Sepse shumë i e dim që uj i tepërt është faktor që e dëmton shumë pjeprin edhe shalqinin, e për këtë duhet sistemi pik-pik është shumë i nevojshëm për këtë fruta. Duke marë parasysh të gjithë këta faktor, si arrini të mbroni bimën nga dëmtuesit? Bimën nga dëmtuesit arrim të mbroj me pesticide të ndryshme. Sepse shalqini dhe pjeprin janë dy fruta që janë shumë të ndishëm. Sidomos ndaj këtyre lloj-lloj smundjeve. Edhe për këtë duhet të spërkatet shumë shpesh. Çdo 4-5 ditë do një spërkatje pjeprë shalqinit gjatë kohës së shumimit, domethënë edhe gjatë kohës së lulës. Duke i marr parasysh edhe faktin se ju e bëni trajtim kaq të shpesh, të rregullt, kjo ka edhe kosto. A arrini të përmbushni kostat e prodhimit dhe të dilni me fitim? Qëpse ka rendiment, domethënë edhe pa ka cilësi, arrim. Sepse si vjetë se shënjë edhe ju, pjepri është kualitativ, mjaft, ka cilësi shumë të mirë dhe arrim, edhe pse kostët janë mjaft të larta. Sidomos në pranverë, do një kostë shumë të lartë për mbjelljen e gjitha këto. Me sasinë që ju kultivoni, a arrini të përmbushni nevojat e tregut lokal apo edhe më tej dilni? Ne arrim edhe më tej, sepse kemi sasit mjaftueshme, do më thonë, sidomos për pjepër, por edhe këtej shitet shumë, edhe pjepër edhe shalqiri, ka edhe fermer tjerë, do më thonë, që kultivojnë këto perime. A ju dëmton importi i shalqinit dhe i pjeprit nga vendet e rajonit? Po, importi i shalqinit dhe i pjeprit nga vendet e rajonit ja dëmton neve fermerve shumë. Sepse dim shumica që po importohet nga Shqipëria këtu shalqini, edhe gjithë e dim që ajo spaku i donë 2-3 ditë ko import. Edhe nuk është pjepri as shalqini i freskët, por parësia këtu është që pjepri tu e nukim ne edhe dorëzoj me njëherë në treg, dhe më thonë i bjen asë një orë nuk ka ku që dorëzoj dhe është i freskët. Dhe vlerët o shqyës dhe më thonë ku të është i freskët janë shumë të më dhasë sa kur nuk është i freskët. Për çka konsumohet, për çfarë arsye konsumohet pjepri në këtë rajon? Pjepri edhe shalqini në këtë rajon dhe më thonë e dim shumë që janë ndër dy fruta që përdorën më shumë të gjatësinë së verës. Përdorën sepse përmbajnë 90% ujë. Përmbajnë minerale edhe vitamina shumë të mëdha në përbërjen e tyre. Për këtë janë shumë të shëndetshme për trupin e njerëzit dhe trupi i njerëzit ka nevojë për këto dy fruta. Sipërfaqen që ju kultivoni, e keni tokën tuaj apo merrni me qirau? Ne sipërfaqen që kultivojmë e kem gjysën është e jonja, por edhe me qirau kemë, marrim me qesim. Po si a dilni me fuqinë punëtore? Me fuqinë punëtore si vetë është pak shumë vështirë, sepse është vështirë me gjetë punëtor. Edhe shumica nuk po dojnë, sepse është edhe temperaturat e larta në këto ditë shumë, nuk po dojnë edhe me punu, e. Po me bashku me prindin tim, me shalqina me pjepër një arrim. Do thot, me që ju nuk i keni problem gjetin e tregut, a mendoni që ta vazhdojnë këtë veprimtari? Po, ne këtë mendojmë ta vazhdojmë edhe ta zgjerojmë edhe më shumë. Në vitin tjetëm shpresojmë që të arritim si përfaqen e mbjellës së shalqirit edhe pjeprit. Sa periudhë kohore zgjat prodhimi juaj, do thot, për sa kohë jeni në treg? Në treg, rreth 3-4 muaj, dhe më thonë, jemi aty.
edhe mbjellja e fidaneve I don gjatë muajit mars për shembull mbjellet fidani deri tash në gusht që fillon domethënë moshit pjepri gjatë kësaj kohe domethënë I don punë. Me sa shitet kilogrami mesatarisht gjatë gjithë vitit, me sa cent? Gjatë gjithë vitit I pjepri kilogrami mesatarin të marrë është 50 cent, 40-50 cent. Kështu. Sepse I serës është pak më I shtrejt krahasim me këto si del pak më herët. E tash natyrë është pak më I lirë krahasim me më herët. Bazuar në periudhën e gjatë që ju kultivoni pjeprin, mesatarisht sa keni arritur të nxirrni nga 1 hektar dhe cili ka qenë viti më prodhimtar? Viti më prodhimtar ka qenë vjet, po edhe si vjet nuk është keq për pjepër. Për shaqin si vjet nuk është aq mirë sepse ka dëmtuar shumë. Jo vetëm tek ne, po edhe te shumë fermer të tjerë e shohim që ka ankesa, domethënë nuk e dish për çka, ndoshta për klimës, po edhe pesticideve, sandave nuk e dim edhe për bërjen e tyre se nga vijnë, çka bëhet. Për këtë arsye. Prania vitaminave të shumta dhe elementeve ushqyese të nevojshme për organizmin e njeriu bën që konsumimi I pjeprit dhe I shalqinit të ndikojnë në cilësinë e jetës. Fakti se çmimi I tyre në tre lëshërë gativisht I urët është një ndër arsyet që shtynë në konsumimin e tyre. Pjepri mund të stimuloj aktivitetin e trurit pasi përmban karbohidrate, qetëson sistemin nervor, përmirëson gjumin, forconin e të gjakut, puna zemrës përmirësohet dhe procesi qafullimit të gjakut po ashtu përmirësohet duke rritur imunitetin. Edhe shaqini përmban numër të madh të vitaminave, konsiderohet depo e magnezit e kalciumit që ndikojnë në ulljen e presionit të gjakut e respektivisht kolesterolit të dëmshëm. Ndër të tjera arrin të ulje ndjeshëm me rreziqet e kancerit të prostatës, kancerit të qirit, të zorrës së trashë, të moshkrive dhe kancerit të qafës së mitrës. Por ndikon edhe në uljen e sheqerit në gjak. Prandaj këto minjera të mineraleve që nuk kushtojnë shumë, por janë edhe me çmim shumë të ulët, I ia vlen të konsumohen sa më shumë që është e mundur.